Lëkura është organi më i madh i njeriu dhe si i tillë është më ekspozuar ndaj ditëve të nxehta që na kanë pushtuar ditët e fundit. Për më shumë do të flasim me mjekën dermatologe Violeta Dajçi. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Atëherë, doktoresh, cilat janë problematiket që stina e nxehtë shkakton tek lëkura? Problematikat janë të shumta, por ato që dielli shkakton direkt në lëkurë në këtë periudhë janë djegjet që mund të ndodhin për arsye të qëndrimit të pakujdes në rrezet e forta të diellit, të daljes pa kremrat fotombrojtës, të qëndrimit për kohë të gjatë pa u mbuluar ose pa kaluar në çadër, pa përdorur këtë lloj kremash. Djegja është gjëja e parë dhe më e lehtë, pavarësisht se duket shumë e rëndë kur të ndodh, ajo është gjëja më e lehtë. Pastaj ka problematika të shumta që lidhen kryesisht me këto djegje të herpashershme, dhe ato janë kanceret e lëkurës. Ka problematika koma më të shumta tek persona që kanë sëmundje të lëkurës. Disa nga sëmundjet e lëkurës përkeqësohen në të nxehtin e fortë, por që dielli i mëngjesit për shembull dhe marrja e këtyre rrezeve me kriter, pra në mënyrë graduale, jo që ditën e parë pa pushim, është shumë e shëndetshme, qoftë për lëkurën në përgjithësi, por edhe për persona që kanë probleme me lëkurën. Pastaj vijnë edhe problematika të tjera, siç janë infeksionet e ndryshme që mund të marrim në plazh, dhe kryesisht ato janë infeksionet mykotike, që merren nga higjena jo e duhur, qoftë në shezllone aty ku ulemi, por qoftë edhe transmetimi me anë të rërës, të ujit, ose kur jemi në përpishina, akoma më shumë, por edhe nga veshja dhe përdorimi i rrobave të njëri tjetrit, që ndodhë rëndom në këtë stin, për arsye të asaj lirshmërisë që tërkrijojnë edhe periudha e pushimeve. Infeksionet të tjera mund të jenë disa infeksione bakteriale, të cilat ndodhin kryesisht në moshat e vogla, për shembull shpeshherë shikoni në bregdet fëmijë të cilët kanë disa element i quajmë pustoloz dhe krustoz, pra me krusta serohemoragjike në ngjyrë të verdhë që vjen nga infeksioni purulente në të kuqërremt, që është nga krustat hemoragjike ose nga gjaku që grumbullohet aty. Këto janë disa infeksione që në fakt shfaqen tek fëmijët, janë shumë kontagjioze ose shumë gjitse, përhapen shumë kollaj dhe shtohen shumë sidomos nga papastërtit, kryesisht në bregdet. Ndalemi tek fëmijët, dielli, rrezet e diellit, si ndikojnë tek lëkura e tyre, duke qenë se është edhe më e ndjeshme? Është rrezatimi diellor është i shëndetshëm dhe i domosdoshëm për fëmijët e vegjël. Nga rrezatimi diellor ose nga prania e këtyre rrezeve, kryen një sër procesesh fiziologjike në lëkurë, por dhe në tërë organizmin. Të gjithë tashmë e dinë të rritur dhe të vegjël që vitamina D merret vetëm me anë të rrezatimit diellor, formohet në lëkurën tonë dhe ajo pastaj merr pjesë në shumë procese fiziologjike që ndodhin në organizëm. Ka një rrezik tek fëmijët e vegjël, këtë dua të them se në këtë periudhë dielli akuzohet në thonjza për shumë problematika, por në fakt është i domosdoshëm për jetën tonë që në vegjëli, por është mënyra si e marrim këtë rrezatim diellor që e bën atë të jetë i dëmshëm ose të jetë shumë i dobishëm. Personat të cilët kanë fëmijë të vegjël janë të detyruar të çohen herët në mëngjes, sepse ky rrezatim diellor, pra rrezet e mëngjesit janë shumë të shëndetshme, sidomos për fëmijët e vegjël. Gjithmonë fëmijët e vegjël duhet lënë në rrezatimin e parë diellor. Mund t'i lini lirshëm edhe pa kremra fotombrojtës, pra me faktor mbrojtës, sepse këto rreze janë shumë të shëndetshme, por nuk duhen lënë. Është ajo që unë e nisa e thash në fillim, që duhet marrja graduale e rrezatimit diellor, sepse kështu gradualisht formohet edhe melanina në lëkur, ose ajo ngjyra e bukur që na pëlqen të gjithëve, dhe duke u formuar kjo lloj ngjyre, bën që rrezatimet ose rrezet e dëmshme të fillojnë të kthehen mbrapsht, pra lëkura jonë ka këtë mekanizëm mbrojtës. Por në qoftë se neve i marrim që në fillim marrim në pikun e diellit
i nxjerrin fëmijët, por edhe të rriturit, pa fotombrojtje, pa kremra, atëherë nuk formohen dot, nuk formohet kjo melanina ose ngjyra e shëndetshme, por ne skuqemi me njëherë. Skuqja duhet kuptuar është djegje. Në qoftë se lëkura është bërë eritematoze, të gjitha ato qeliza do të shkatrohen dhe do binë në trajtën e atyre krundeve të vogla që neve i vëmë re në lëkurën tonë, dhe lëkura jo vetëm që nuk merë ngjyrë të bukur, por nuk është dhe shumë e shëndetshme, sepse ajo ka hyrë në procesin e djegjes tashmë. Ndërsa, tek fëmijët e vegjël, por dhe tek të rriturit, në qoftë se merrni rrezet e para të mëngjesit dhe më vonë përdorni kremra fotombrojtës, përdorni edhe rroba të lehta që mund t'i vishni në ngjyra të bardha ose rrini në hijen e çadrës, lëkura do të jetë shumë e shëndetshme, nuk do keni probleme të tipit të djegjes, të deskuamimit ose rënja në formën e atyre hedhave të vogla, nuk do të keni probleme edhe në vitet e më vona në formimin e kancereve të lëkurës edhe aq më keq ata që kanë nishane të melanomave. Po në rast të djegjeve, në qoftë se nuk kanë kushtuar kujdes lëkurës së tyre, çfarë duhet të bëjnë? Kjo ndodh shpesh dhe nuk ndodh vetëm në fëmijë ose në moshat e treta, për të cilat duhet të kujdesen të tjerët, por ndodh edhe në persona të tjerë që nga kënaqësia ose nga dëshira, më mirë me thënë, për të marrë ngjyrë shpejt, bëjnë këtë gabimin e qëndrimit në orët e pikut kur dielli është pingul mbi tokë. Ato janë ora 10:30, po themi 11:10, ta mbaj me atër 10:30, se pas orës 10 në fakt nuk është mirë të merrni rrezatim pa mbrojtje. Deri nga ora 4 mbasdite, ky është piku kur nuk duhet të qëndroni në diell. Ama nëse keni ndenjur në këtë pikë kur rrezet nuk janë në UVB-t, mbizotrojnë rrezet UVA, të cilat janë të rrezikshme dhe shkaktojnë kancer dhe problemet në lëkurë, por japin dhe djegjen, dhe në qoftë se ju ndodh djegja, do ishte shumë mirë të drejtoheni në rastin më të mirë tek një mjek dermatolog, por edhe tek mjekët e përgjithshëm, të cilat i trajtojnë rastet e lehta. Por unë do t'ju këshilloja, për shembull dëgjuesve ose shikuesve të emisioneve tuaja, të televizionit tuaj, që gjithmonë të mbajnë me vete një krem me kortizon. Mos t'ju trëm fjala kortizon, është një gjë që ne dermatologët, pavarësisht se nuk e shkruajmë kortizon, por ka disa emra të tjerë, e japim çdo ditë, dhe këtë krem duhet ta vini ose ta përdorni për kohë të shkurtër, pra për 3-4 ditë, asnjëherë nuk duhet ta teproni, duhet ta vendosni në zonën ku keni marrë këtë eritemën ose skuqen, që është një fazë inflamatore ose faza e parë kur mund të kalojë në djegje të gradave të ndryshme. Ky lloj medikamenti, që është në emra të ndryshëm, por ju mjafton të drejtoheni në farmaci dhe të kërkoni një krem me emrin kortizon, dhe të gjithë farmacistët do ju japin alternativa të ndryshme, dhe ta përdorni 2-3 herë në ditë, për 2-3 ditë, jo më shumë, se ai qetëson me një herë, ka veti të mrekullueshme që ul temperaturën, ejtjen, skuqen, pra vepron shumë mirë, duke parandaluar agravimin e gjendjes dhe deri në formimin e fluskave. Ndërsa në qoftë se djegja është më e madhe, atëherë patjetër që duhet të drejtoheni te mjeku, sepse mund të keni nevojë për të ulur temperaturën, duhet të merrni nga goja ose injektabël. Gjithashtu në qoftë se djegja është në sipërfaqe të madhe, këto kortizoniket bëhen edhe intramuskul. Nga njëherë ndodhë, për shumë ne në praktikën tonë, shikojmë shpesh që ka dhe djegje akoma më të thella, që mund të kenë nevoj deri për antibiotik. Pra, si pas gjëndjes, por ju lutem shumë jo duke pyetur njëri tjetrin çfarë ke përdorur ti të përdor dhe unë, por duke u drejtuar tek një mjek ose tek farmacisti dhe duhet të merrni ndihmën e nevojshme. Atëherë, ju ndalet e problematikat që shkaktojnë pushimet, plazhi, uj, po në përditshmërin tonë, duke qënë se ne jemi vazhdimisht në kontakt me djelin, qëfar masaj duhet të marim për të mos u djegur, për të mos u dëmtuar lëkura? Regulisht në fytyr duhet të përdorni krem, por këtë kremin fotombrojtës duhet të përdorni edhe në periudhën e dimrit. Nuk duhet ndërprerë asnjëherë, sepse djeli është shkaktari kryesor i plakjes së lëkurës, i formimit të rrudhave.
Ndërsa në këtë periudhë kujdesi kuptohet është i shtuar. Qoftë për jo vetëm për fytyrën, edhe për pjesët e tjera që janë të zbuluara, sepse tashmë nga vapa njerëzit janë më të ekspozuar në diell edhe kur nuk janë me pushime, pra të gjithë duhet të kujdesen duke përdorur këto kremra fotombrojtës gjatë ditës. Por do të thosha që lëkura të jetë e shëndetshme, duhet patjetër në darkë të përdorni të gjithë kremra hidratues ose ushqyes. Këtë gjë duhet ta bëni jo vetëm për fytyrën, por edhe për lëkurën e trupit, pasi në këtë periudhë humbja e ujit dhe elektrolitëve për arsye të temperaturave të larta në ambient është shumë më e madhe se sa në temperatura normale. Gjithashtu duhet të konsumoni shumë ujë, duhet të konsumoni shumë zarzavate dhe fruta të freskëta. Gjithashtu ushqimet nuk është mirë që në këtë periudhë të jenë ajo tipike e shqiptarve, gjella me lug e ngrohtë, por duhet të përdorni qoftë supra dhe qoftë ushqime të tjera që mund të konsumohen të ftohta ose të vakta. Nuk është mirë që ju t'i shtoni organizmit tuaj temperatura akoma më të larta, sepse humbjet e ujit nga qelizat në këtë periudhë janë jashtëzakonisht të mëdha. Të konsumoni shumë ujë do ishte shumë mirë. Idealja. Atëherë, po ju e përmendët ushqimet, ka disa ushqime të tjera që duhet përdoren përveç frutave dhe zarzavateve. Cilat janë ato ushqime që ndikojnë për mirë tek lëkura? Do t'ju thosha kështu që të merrni shumë ngjyrë në verë ose në periudhën kur ekspozoheni në diell, duhet të përdorni për shembull karrota. Karrota përmban karotenin i cili jep shumë ngjyrë, ndikon në formimin e melaninës. Kështu që të gjitha këto zarzavatet me ngjyrë, por sidomos karrota, do t'ju jepni një ngjyrë më të bukur lëkurës tuaj. Mos e përdorni shumë për të lyer lëkurën, se janë dhe këto historitë e internetit ose sepse ajo ngjyrë me vërtet mund ta merrni shpejt, por do t'ju ikë shumë shpejt dhe nuk do keni një ngjyrë të bukur dhe të qëndrueshme në lëkurë. Më e bukur është ngjyra që merret ngadalë në rrezatimin diellor, që merret siç unë ja u thash duke filluar me mëngjesin dhe pasditën, ditët e para më pak dhe më pas mund ta shtoni qëndrimin në diell, që të keni dhe pushime një çik të këndshme, se në qoftë se do filloni të digjeni, e t'ju bjerë lëkura, e të shkoni te doktori, do prishni pushime të tuaja dhe të gjithë familjes. Pak më parë përmendët kremrat mbrojtës. Atëherë, për personat të cilët vuajnë nga sëmundje të tjera të lëkurës, të tilla si myku ose kanë alergji, duhet të përdorin kremra specifik, janë të dëmshëm ndonjëherë këta kremra? Më keni kujtuar një gjë që në fakt e kisha ndërmend, është e rëndësishme ta themi, kujdes me alergjitë. Alergjitë në stinën e verës janë pak të shtuara për arsye të shumë faktorëve të jashtëm, por edhe të atyre gjërave që konsumojmë. Kujdes nga ushqimet dhe datat e skadencës, por dhe mënyra si ruani ato në shtëpit tuaja ose në që merrni me vete, sidomos kujdes për moshat e vogla. Janë edhe pickimet që mund të ndodhin në det, por edhe nga insektet nga jashtë. Kremra që duhet të përdorni ose që duhet të përdorin këto persona që i din që i kanë alergjit ose sëmundje të lëkurës, janë kremra që zakonisht janë të njëjtë si të zakonshmit, nuk kanë një veçori. Por duhet të kenë kujdes për shembull për fëmijët, për bebet, sidomos ka kremra të veçantë. Gjithashtu janë disa kremra për moshat e treta që ndikojnë shumë në këto kancere të lëkurës të formuara tashmë në moshën e tretë që unë e përmenda, nga djegjet në rini dhe në fëmijëri, por formohen atëherë, do të në lëkurë nuk vinë më njëherë sapo ju digjeni, por duhet të kalojnë vite, ato akumulohen në organizmin tuaj dhe shfaqen në moshën e tretë. Edhe për këta ka disa kremra të veçantë që i mbrojnë edhe nga këta lloj gjendjesh prekanceroze ose kanceroze, por edhe i mbrojnë nga rrezatimi diellor. Ndërsa për ata që kanë sëmundje të tjera lëkure, kremrat e zakonshëm janë më së të mjaftueshëm. Ndërsa me alergjitë është një problem vete, shpeshherë personat ndodhë që kanë alergji dhe nga kremrat, në mënyrë kategorike nëse ju ndodhë duhet të bëni shpërlarje të mënjëhershme të zonës ku e keni aplikuar dhe të mos e përdorni më. Një nga përbërësit e këti loj produkti ju bën alergji dhe do t'ju bëj vazhdimisht. Mund të keni alergji nga
gjëra që mund të bini në kontakt, por ka njëherë ka alergji të veçanta dhe nga rrezatimi diellor, pra persona që sapo të dalin në diell bëhen keq. Për këto janë raste të veçanta duhet patjetër kontakti me një mjek dermatolog që ta zgjidh problemin, është pak i komplikuar dhe nëse ju ndodh që keni pickime nga qoftë nga kafshët e detit që neve në fakt ju hymë në habitatin e tyre, sepse ata vetë nuk janë agresiv, por në momentin që ne i prekim, për shumë kandilet e detit, ose gaforet, ose diçka tjetër në det, ato e kanë si instinkt mbrojtës dhe kanë disa lëndë helmuese të cilat shumë persona i kanë provuar që janë një qik të dhimshme, të sikleçme. Në këto raste duhet të përdorni këtë kremin me kortizon që unë ju thash lokalisht, të vini të ftohta, qese me akull, për shumë do t'ju bënte shumë mirë, dhe në rastet kur ato janë më të fuqishme, duhet të drejtojnë të një mjek dermatolog ose të një alergolog për të zgjidhur problemin. Ka një mit që personat të cilët kanë akne në lëkur, priren të dalin në diell sepse mendojnë se këto akne zhduken. Sa ndikon dielli ose sa i dëmton? Mitet janë mençuri popullore, janë gjëra të kultivuara ndër shekuj dhe gjithmonë kanë një të vërtetë. Por kjo duhet marrë gjithmonë në sensin, do me thënë, me mençuri, jo ta marrë shablon. Është shumë e vërtet që në periudën e verës, sëmundja e aknes, që është shumë e komplikuar, përmirësohet dukshëm. Por, jo çdo person mund të dalë dhe të marrë rrezatim diellor, sepse ka dëgjuar ose ka marrë vesh që kështu ndodh. Jo. Rrezatimi diellor ose koha e ngrohtë redukton yndyrën e lëkurë. Por në qoftë se në lëkurën tonë ka akne, konglobata që i quajmë ne, ose shumë të dukshme, të kuqe, ose në qoftë se jeni në periudhën post-akne, kur ju ka kaluar ajo si smundje, por keni shenjat në lëkurë, në të dyja këto raste duhet të mbroheni jashtëzakonisht shumë dhe fytyrën tuaj nuk duhet ta shoh dielli. Për arsye se në këtë fazën inflamatore ose të skuqes, kur mund të jenë edhe kështu si gunga të vogla nëpër lëkurë, por edhe kur keni gropozime, shenjat post-akne, keni një rrezik shumë të madh për të bërë një olla kafe ose për të dhënë atrofi të lëkurës. Pra, ato gropëzime mund të pësojnë atrofi nga rrezatimi diellor, që e tham, është shkak kryesor për të plakur lëkurën dhe e plak akoma më shumë një lëkurë të tillë që është me plag. Atëherë duhet të bëjnë kujdes sepse mund të pësojnë që atrofi dhe këto lloj gropëzimesh të vogla mund të mos të rikuperohen ose të rigjenerohen asnjëherë. Pra, është, si të themi, varet nga faza ku ndodhet akneja. Por, në përgjithësi, ajo përmirëson. Ama, edhe njëherë, ato që kanë gropëzime ose inflamacion është kur i keni të ngritura, të infektuara dhe të kuqe, nuk duhet të dilni të ekspozoheni në diell. Duhet patjetër të përdorni krem fotombrojtës dhe të rini në hijen e çadrës. Ju na dhatë shumë këshilla, por një përmbledhje të këtyre këshillave shkurt, që çfarë duhet të kemi parasysh? Neve kemi thënë me allësi në fakt të gjitha, por unë do të thosha kështu: merrni rreze sepse rrezet e diellit janë shumë të shëndetshme, por këto rreze janë më të mira në periudhën e mëngjesit dhe të pasdites. Ato janë rreze UVB që nuk shkaktojnë kurrë asnjë lloj sëmundje ose problematike në lëkurë, nuk djegin, por janë rreze që ju japin ngjyrën e shëndetshme dhe që ju qëndron më gjatë. Mos qëndroni kur në shezlon në diell pas orës 11 sidomos dhe deri në orën 4. Është shumë e rrezikshme. Dëmtimi në lëkurë nuk vjen në momentin që ju që digjeni, ajo është djegja dhe është gjëja më e lehtë, por akumulimi i këtyre djegjeve ndër vite do t'ju shkaktojë probleme shumë të mëdha në moshat e më vonshme, në moshën e tretë, po nuk dua t'i trem njerëzit që janë të rinjt, ju them që do arrini moshën e tretë dhe do keni probleme me lëkurën. Në fakt, ndodh. Bëni kujdes.